Jo, more, dhe unë jam i martun. Po, I kom 5 fëmijë, i kom 7 nipa dhe mbesa. Ore, po dale pak, ti me grua dhe gjete të dashur? Po me grua tash, atë ditë që e kom ndërprej lidhjen me gruan, me të dashurën, i kom tregu gruas dhe sot atë ditë nuk jetoj me gruan. Si ja the gruas ti që unë kam gjetur të dashur ik nga shtëpia? Gruas ja kom tregu atë ditë kur e kom marrë vendimin me ndërprej lidhjen me Zojën, sepse do me thonë e nxjera gruan nga shtrati, arsyeja që të bisedoj me tonë sa e shia shtetit, që mos ta lija vet. Edhe do me thonë atë ditë i kom tregu gruas, kështu, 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 edhe u kry. Jetojmë, po, do me thonë, ka mundësi edhe me hongër, me pi bashkë, po nuk e kemi gjumin për bashkë. Shumë është e vërtetë. Inshallah më folin, porën herë kum kërku gruas folje, të thonë vërtetën. I ke kërkuar falje? Po, publikisht gruas time kum kërku foljen në televizion edhe në çdo televizion që.